se e bëri Amerikën e tretoi Amerikën dhe drejtsinë Amerikën dhe kishte folur për gjitha. Po, patjetër, sigurisht dhe pa para. Dhe pas një financim, ai kishte arritur të merrte jo vetëm vendin e Trumpit, ti shpjegonte situatën e rëndë që ndodhej vendi i ti, burgimin e Berishës, zotit Beleri, po dhe ti ishte apatik ndaj qasjes së zotit Trump, se si Trumpi i kishte vuajtur vetëm kurriz atë që po vuan Berisha sot nga drejtësia amerikane. Pra ky zotria, më fal, kjo është tani ne bëjmë analogji me gjithë mbështetjen që ka zoti Trump. Se tha neve, me fjal, absurdi të betojmë, Ermal, si nuk e di në gjuat ose vutëre, në nërjeshta, në nërjeshta, absurdi, e di ku shishte, kur tha, ne do influencojmë, me fjal, edhe të kë shqiptarët e që ndodhen në Amerikë, që të ndikojnë në zjedhjet e, me fjal, Belin Këlliçi, bashkë me PD-n, do zgjidhte president në Amerikës. Këta nuk po arrin do të marrin mazhorancën në Shqipëri dhe arriti të thoshte që ne kemi grup të fuqishëm në Amerikë për 1 milion shqiptarë që do ndikojnë në procesin. Ermal, po Sidi, po. Shumë e bukur kjo pika që kapi Andri, edhe në qoftë më lejon të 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 jepi dinamizëm, se unë të lejoj, po edhe më jepi dinamizëm. Qytetarët duhet të kuptojnë diçka. Po. Propaganda është diçka dhe vërtet është një gjë që ngjan, po gjysma e vërtetë është një tram e madhe. Zoti Trump ka analogji, ka simetri me zoti Trump dhe zoti Berisha. Në qoftë këta e pranojnë në autogol. Zoti Trump u akuzohet politikisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk e krefu, nuk e mohon njëri. Patjetër. Që ka akuza politike. Ama akuzat e zoti Trump janë ai shprehur dhe vetë janë i është fajtor. Kush ka akuza? Nuk ka akuza penale. Akuza e parë është që ligjin për diskrecionin e dokumenteve shtetërore. Kur ti largohesh nga qytetëria presidenti, nuk do t'i marrësh me vete dokumentat sensitive, por do t'i lësh atje. Është një ligj që Trumpi e ka krijuar dhe miratuar vetë si president për Ratin Clinton. Është bastitur shtëpia e tij në Florida dhe është vërtetuar, është pa tjetër, po ka marrë një pjesë dokumentave sensitive me vete nga shtëpia. Nga shpje bardë të shpje ti, kur ikur t'i president. Akuza e dytë. Ku është autogoli? A i e pranon këtë. Ate dhe qëpë të këta tojnë që të njëtë një i kam bërë Trumpi, të njëtë një edhe Berisha të ta pranoj akuzën që po mbjetë. Jo, atë tha, e konkretisht atë tha, Sid. Pra, më falë, dhe njëtë. Ka konkretisht atë tha, a i e bërë i drejtsinë amerikane, e krahasoj me drejtsinë e Gjin Gjonit këtu, që është funksionari i lartë i Partisë Demokratike. Çiko, në drejtim... Burë standardin. Okej, dakor, ja ta bazë elaborova unë pak dobët, kesh. Jo, më regullit ti, jo, më regullit. Jo, thjesht për e bëjmë për formë këshu diskutimin, debatin. Ndaj zoti Trump, kundështarët politik, ngritën një akuzë, që ti, presidenti Biden, dhe ku erdha kështë presidens në zyrë, gjitha një mungesë dokumentacioni. Drejtëve bëri akuzë në bëri padinë prokurori. Në Amerikë, që e bashkuara. Në institucionin e adresuara, që janë specialiste. Ato vepruan dhe gjetën të vërtetën, që po ashtu ka ndodhur. Me këtë logjikë, në qofë se janë simetrike, janë të njëra gjë i bie që akuza që është bërë, në zotin Berisha, është e vërtetë. Në Tibetin, për 21 janari. Është e vërtetë. Tjenë të vërteta. Po për që pasaj, kësha rëndësie ka, se popullion ka një shpreje, gjishti të regon djelin, më dalaj që kënë gjishti. Ani, që rëndësie ka kushe për akuzën. Që ose ti mërë të shëmë, zotin Trump, ti pranojë. E dyta, da i zotin Trump, po e tojë për një skandal, po e kjoj skandal, më ka një seksual, ku një aktore të filmave kushtet më dhjetë që ka qepër mali, ka paguar, ka paguar, falem mal, po, ku shikon nga zbardin, kjo... Ska gjë, jo, vazhdo me analizën, se këto s'ka si gjë, shqyqyr zotit tuaj. Shqy që vazhdo, ec, jepi diskutimit, unë ka malin e diskutimit. Bër një akuzë të tim, ka po e toj transakcion e konfinanciare, daj zotit Trump, pse, jo të ta futën vungë zotit Trump, te këtu thutë rëndonë, pra dhe i tushtë në regu analizën, të të ta futën në burgë, jo, por t'i thënë voturësit, zotri, këj nuk është i korruptuar bate, po këj ka të një
a persekuane, ju votoni, dashmërtë më konë. Ama akuzat politike... Si fotot nudo të Edi Ramës, dikur, që e shantazhuan Edi Ramën për fotot nudo në atje në Saint-Tropez, a i tha, publikoni s'do të di, se këshu ka qenë muhabeti, dhe njërzit e votuan. Të me thakë, e dhakë pare, dhe Trump i këtë po, që po, mu kam pasë një mërdhënje me atë zonjën, po për kajshë. Thjeshtë, a i më honë që e ka paguar, nuk e kam paguar, nuk ka që një mërdhënje. Po dakord, osit, gzim, osit, një pyetje, ka ko Trump i të diskutoj për halën e tona, kur ka halën e veta? Jo, shkaj, unë mendoj që Trumpin ata mund ta kenë ëmbëlsuar pak në atë interesin e ti, kur flasin për anti-sorë. Po ka pas kuaj të mire të me halet tona, se a i ka halet e veta këtë halet? Jo, a ishte dhe në DNI situatës që pëndote në Shqipëri me Zotin Berisha. Ja, ka pas dhe DNI i për Zotin Berisha. Dhe për Zotin Beleri. E din dhe Zotin Beleri. Po i kishe shpeguar gjithë e kërkje, din dhe situatën Trumpin që pëndote në Shqipëri. Bravo. Shumë dakord që Berisha po krijon një, po të ndërton një imazh antisorë. Mund të nga përgjit pak do kur nga Zotin Berisha. Sit. Do me lejosh 5 minuta sa të komunikoj me qytetarët për treguar itinerarin se qëfar pëndodh me protestën. Ja, e mdula Mikeli, e mdula Mikeli. Ky person i kra flamur nokës në dhe djatë flamur nokës që ka këtë master. Po. Ka qënë gjë juristi zyrtar dhe drejtues në i fondacionit Soros të zyrat e stacionit tren. Së dim në e thua i ti, se të nga tregove dhe adresën, ka qënë apo jo? 4 vite të zbyra e Sorosit të stacionit trenit, ka qenë juristi i fondacionit Soros. Po kjo se ka probleme, po kjo tha për Berishën, baba i Zenit për Gërdecin. Kjo se ka probleme, thot, si shta dhe për flamunokën që kanë kra, se e di qaj ka gaz bardi Sorosin, se ka asë gjë fare. Do doja në fakt, Siri, sa të rikëthem për sëri me temë në që se më falësh 5 minuta, sa për të komunikuar se qëfar për ndodhë me protesën, edhe për njëzë që nga shikojnë këtë momente, do doja ta kishim me zëjë një për protesën, aj sa lejohet. Pra, si që shikoni dashur miq, ndërkohë që jemi me gazetarin Anri Bala dhe Siri Asanaj, për folu, u bashkua Belind Këlliçi, cilin sa për diskutonin për takimin e ti me Donald Trump në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qështjet që a i kështë ngritu mbi takimin me Berishën, ankesat për Belerin, Trump ishte i mirë informuar për qështjet, shikojmë që është bashkuar për sëri grupi parlamentari Partisë Demokratike, shikojmë deputetin Luan Baci, shikojmë deputetin Elda Oti, Albana Vovshin, kryet protestës, vetë flamur Noga, Gazmen Bardi, po komunikon me Belind Këlliçin. Në këto momente, po flasin me duar në vesh për mështë gjuar të tjere dhe apo dhe ne që komentojmë live, nuk djetë se qëfar do ndodhi dhe se si do agravohet dhe se si do e gërsohet protesa e opozitës, mos bindja civile pritet të vazhdoj, shikojmë në deputet, deputetin djesë jo, mbështesin Klevis Balliu, përshkak se nuk është deputet, sekretarin organizativ të Partisë Demokratike edhe për qytetin e Tiranës. Pra kjo është pamje, do duhet kemi vetëm pamje të protestës, nuk përbëj unë rëndësi përbëm protestës asot, mos binja civile, kemi bujar leskajnë. Pra duke se janë bërë bashkë gjithë strukturat drejtuse e Partisë Demokratike, duke se janë bërë bashkë në këtë moment të dashur miq ju që po na ndiqni e shikoj, hapasati kemi Sajmir Koreshi dhe ai aty, po pritet se çfarë vendimi do të marri tashmë struktura drejtuese politike e Partisë Demokratike. Pasi bën xhiron e gjithë Tiranës, pasi rrethulluan, pasi bën zigzaket nga kryeministria te bashkia, ministria e brendshme, parlamenti tashmë po ulet të marrë një vendim. Flitet që mos bindja civile mundet të vazhdoj me orë të gjata, ne do t'jemi këtu. Shikojmë dhe në kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Luciano Boci, jam pak të lodhur në shkak për rrugëtimit gjatë që kam bërë, duket edhe Tritan Shehu, mjeku dhe deputeti Tritan Shehu, i cili është deputeti legendari Gjirokastrës, ka një jetë. Humse. Po, dhe nuk ka fituar në njerë Gjirokastrë, por aty është prapë. Pra shikojmë që në të tëra anët deputetët, shikojmë përfajsus, shikojmë zyrtar të lartë në fakt, se qëfar vendimi do të marim bi atës se qëfar do ndodhi tash më dashur miq. Pra, si që shikoni, këtu në Dritare Televizion, komentoni dashur miq, hapa sapi, jemi me Anri Balan dhe Sidja Canaj dashur miq, për të parë dhe për të ndjekur hapa sapi se qëfar po ndodhë
me protestën e opozitës. Duke që tashmë vetë drejtuesit kryesor janë mbledhur për të marrë një vendim kryesor, kemi pasur edhe pse sot në fakt Anrit ka bërë përshtypje që Ilir Meta nga kamera është distancuar. Dhe e spostuar nga kamera se distancuar protestisht ai po kamera, nga kamera regjia qendrore e Partisë Demokratike. Po dhe në për këto televizionet e tjera sikur s'po e shikoja. Po ai e ka habitatin e tij. Po pse nuk mund të jetë Ilir Meta aty, është një njeriu opozitar. Po Ilir Meta nuk ka pra, ka habitatin e tij, është midis maleve, fushave dhe gërxheve. Ky me fjalë Ilir Meta ka dalë nga ai roli i opozitarizmit, kur nuk arrin do të bëjnë këta opozit, unë nuk besoj se Ilir Meta do arrit ta bëjë për sa kohë ka llogaritë hapura me SMAK. Jo vetëm ka llogari, po është i rrezikuar nga akuzat që ka. Po ai është prej njerëzve që ka zënë opozitar kundrejt SPAK-ut më të flakut. E kanë pra të gjithë tan, këta gjuhën e dhunës e kanë. Pra PD-ja, është e njëjta retorikë që kemi dëgjuar gjithë këto vite. Pra prandaj po them, këta bëjnë autogola, unë ta thash dhe çfarë pak më pak, pra këta thonë që arreston, nuk e di kallëzimet SPAK pse i depozitojnë këta kur nuk kanë besim te SPAK-u. Po kanë dhe besim ne s'kan, ka me momente ata se ka dhe prokuror rajon, ka dhe prokuror që s'jan kur ajo. Nuk mund ta kesh me momente kur thu komandohet SPAK-u komandohet, janë organizat kriminale, ai nuk tha që te kjo organizat kriminale janë vetë ca të burra të mirë. Nuk e kanë thënë për asnjë moment. Nuk e këtë thënë që ambasadorët janë të korruptuar. I duan të keqen opozitën, duan ta eliminojnë opozitën. Tash i gjithë retorika, prandaj po them, ç'është ky mosbesim tek organet e drejtësisë, edhe sikurse ndërkombëtarët, pra flasin për Shtetet e Bashkuara të Amerikës që bën, e kanë thënë dhe vazhdojnë ta thonë që këto vlloj veprimesh të dhunshme, se këto janë veprime të dhunshme për të mos rënë dakord me vendimet e gjykatave. Tu bëhet fjalë për Fri Saljani, tu bëhet fjalë për Fri Berisha, këtu nuk bëhet fjalë për asgjë tjetër, për asnjë hall shqiptarëve.